Strukturat e drejtorisë rajonale të kufirit dhe migracionit në Korçë në bashkëpunim me specialistë të seksionit kundër narkotikëve bën shpallje në kërkim si dhe punuan për kapjen e shtetasit Jurgen Denis Memini, 32 vjeç, banues në Korçë. Në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, në dalje të saj, ky shtetas pasi ka kryer kontrollin në vijën e dytë të automjetit të tij tip Mercedes-Benz me targ A009AU, me të cilin udhëtonte, është kaluar në pikën e kontrollit me skaner. Nga procedurat e skanimit u dyshua se brenda mjetit mund të kishte lëndë narkotike. Jurgen Memini, përsa ka parë se i është evidentuar lënda narkotike, nuk i është bindur urdrit punojësit të policisë, por është kthyer pas dhe është larguar me shpejtësi së bashku me automjetin e tij në drejtim të Bilishtit, duke rrezikuar dhe jetën e punojësve të policisë kufitare që kanë tentuar ta bllokojnë. Menjëherë u angazhuan shërbimet e policisë si dhe u ngritën pika kontrolli në zonat ku dyshohej se ky shtetas bashkë me automjetin e tij mund të fshihej. Nga veprimet e shpejta shërbimet operacionale kufitare bën të mundur gjetjen e automjetit të këtij shtetasi në fshatin Vishocic të rrethit e Vol, ku ky i fundit e kishte brektisur. Gjatë kontrollit që policia ushtroi tek automjeti i Benz me targ A009AU, rezultoi se në pjesën e serbratorit u gjetën të fshehura si dhe u bllokuan me cilësinë e provës materiale 11 pako me bim të dyshuar narkotike, kanabis sativa, me peshë të përgjithshme 11 kg e 400 gram. Si edhe në automjet u gjetë dhe u sekuestrua edhe pasaporta biometrike në emër të këtij shtetasi. Nga ana e strukturave të drejtorisë rajonale të kufirit dhe migracionit në Korçë, si dhe specialistëve të seksionit të narkotikëve, po punohet intensivisht për kapjen e shtetasit si për përmendur, evidentimin e personave të tjerë të implikuar, si dhe dokumentimin e plot të kësaj ngjarje.